lindat për shëndes, si po ecën procesi i votimit atje? Përshëndetje Kasandra, ne jemi në shkollën Mahmut Lekish, këtu në Tuz. Procesi votimit është i rregullt, po shkon pas një problem. Pjesëmarrja e votuesve është e vogël dhe ky është shqetësimi kryesor që kanë, por përgjithsisht këtu votohet në shumicë, pra piku i pjesëmarrjes është diku nga ora 5 e pasdites. Ka filluar tani në fakt dhe shikojmë në fakt më shumë njerëz që vijnë për të votuar dhe deri në orën 14 në nivel të Malit të Zi ka shkuar pjesëmarrja diku në 32%, që në fakt është një shifër e mirë duke pasur parasysh pikun që pritet në orët e pasdites. Pyetja që kemi bërë këtu sot është kë favorizon rritja e pjesëmarrjes dhe me sa duket favorizon partitë dhe elitën e re politike të Malit të Zi që ka si pikë synim kryesor Evropën dhe integrimin në Evropë jo thjesht në terma ekonomik, por edhe në terma politik pikë së pari. Dhe unë pikërisht për këtë dua të flas me ministrin Marash Dukaj, që e kam këtu, është ministri administratës lokale në Malin e Zi, dhe dua ta pyes pikërisht për këtë. Pra, orientimi i qeverisë së re, cili pritet të jetë, cila do qoftë ajo, dhe ku qëndrojnë shqiptarët në këtë. E dëgjuat pyetin. Faleminderit Linda, e përsëris për interesimin tuaj, kënaqësi t'ju kemi këtu. Ne jemi fokusuar natyrisht tek procesi, duke apeluar që qytetarët ta shfrytëzojnë të drejtën e votës, sepse vota është sot arma më demokratike për të sunduar, për të zgjell, për fatësuesit e vetë natyrisht, për të zhvilluar vendin ashtu siç secili natyrisht e ka planifikuar sipas programit të vet. Unë pres pra që të përfundohet një proces i thellë dhe të sa më parë të formohet një qeveri e cila do të jetë proveprane pro-amerikane në Malin e Zi. Partitë shqiptare, koalicionet shqiptare, shqiptarët në përgjithësi, kë mbështesin në përgjithësi në këtë sferë politike të Malit të Zi? Kohëve të fundit të shtuar numri i votuesve apo i shqiptarëve për subjektet nacionale dhe besoj se edhe me këtë rast këtë dëshmohet. Për fat keq ende, ka shqiptarë të cilët votojnë subjektet ashtu quajtura qytetare, por në fund kjo është e drejtë se cilit apelion është që se cilit të përkra të vetët, sepse ata do të përfaqësojnë më mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ishim me ministrin Marash Dukaj, ministri administratës publike në qeverinë e drejtuar nga Drita Nabazovic, një qeveri që ka në fakt një mandat teknik, ndërkohë po që vendi është në zgjedhje. Unë në fakt kam edhe një të ftuar shumë speciale këtu sot që më bashkangjitet tani, është Emina Cunmulaj dhe është nuk është thjesht një vajzë që na përfaqëson kaq mirë në skenën ndërkombëtare, por është edhe një blogere, si ta them Emina. Pikësparit nan, pastaj motër, kufshrin, vajzë, shoqe, edhe tashti mëmë influencë pak botërore, si thojnë këta. Por blogere nuk ishme thanë, në përgjësi vetëm se i të regoj jetën time të përdiqme atë 5% që duat të regoj popullit. Por fjalla jo të këtu ka peshë dhe ka rëndësi dhe ju keni mbështetur qartësish forumin shqiptarë. Pse, nëse mund të bëjë këtë pyetje, po më përgjigjeni pikërisht në atë mënyrën që ju keni bërë thirrje sot për të votuar? Po shif, unë them çdo herë, nuk jam politikante, me politikë nuk merrem, thjesht jam një parashikues nga jashtja, edhe atë që i besoj është asaj se çka shoh në rezultatet. Kështu që nga fëmiria ime këtu që kam kaluar malësi, gjërat për herë të parë kanë ndryshuar po thuj se në 5 vitet e fundit, që nga ka hy në pushtet Forumi Shqiptar. Proof is in the pudding, i thojnë Amerikant, kështu që ajo që shifet për parat është ajo që duhet për tu admiruar. Për ata unë e vëtoj Forumi Shqiptar. Faleminderit shumë, Emina. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Linda, nëse mund të bëj edhe një ndërhyrje të fundit, po? Cilat janë mundësit e partive shqiptare në këto zgjedhje?
Në fakt, pritet që të ketë dy deputet, do me thënë këto janë pritshmërit reale, por duhet pasur parasysh që në parlamentin me 81 vende do të kemi edhe deputet të tjerë shqiptar, sepse ata garojnë ose janë kandidat në parti dhe grupacionet të tjera politike. Dritan Abazovic, i cili është në koalicion me Aleksa Beqic, kemi në listën zgjedhore të DPS-s në vëndet e sigurta, si që duhet këtu, sepse është me listat të mbyllura, sistem proporcional me listat të mbyllura. Kemi gjithashtu shqiptare dhe shqiptar që janë në këto lista, shtu që besoj që do të jetë një, do të kemi një përfaqësim të mirë në parlamentin e Malit të Zi. Duhet theksuar se janë 309 qendra votimi që janë hapur sot në të gjithë Malin e Zi me mbi gjysmë milioni votues dhe ajo që pritet të shihet, dua ta ritheksoj edhe një herë, është pikërisht qarkullimi i elitave politike i cili ka filluar tashmë prej të paktën 3 vjetësh dhe pritet që të përmbyllet. Të mos harrojmë që patëm ndryshimin e presidentit nga presidenti historik Gjukanovic tek Jakov Milatovic i Evropa Tani dhe sot Evropa Tani konsiderohet partia më favorizuar për të dalë para sipas sondazheve me diku 29 deri në 30%, ndërkohë që pritshmërit janë që partia e ish presidenti Gjukanovic të renditet e dyta. Por, si që thate edhe ju, nuk mund të ketë qeveri pa koalicione. Kushdo që të fitoj dhe nuk pritet që dikush të fitoj ajsa për të bëri vetëm qeverin. Kështu që shqiptarët dhe partit e tyre do t'jenë shumë të rëndësishëm në koalicionimet e ardhshme, pavarësisht se në cilin grupim bëjmë pjesë, deputetët e tyre do të kenë një rol shumë të rëndësishëm. Aq më tepër që këtu ligji zgjedhor i favorizon partitë e pakicave. Nëse pragu për të hyrë në parlament për partitë e tjera, malazeze është 3%, është 0.7 për partitë e pakicave, madje për pakicën kroate është 0.35, edhe më i ulët. Kështu që kanë një mundësi të mirë për të qenë kingmakers. Kassandra. Linda, nëse mund të pyes deri në këtë moment, nëse mund të flasim me shifra, sa është pjesëmarrja deri më tani në votime? Deri në orën 14 është 32.1%, kjo është shifra që kemi. Deri në orën 13 ka qenë diku te 28%, është e ulët në krahasim me 2020-ën, është e ulët në krahasim me 2016-ën, por siç u thash, këtu pritet që numri votuesve të rritet që nga piku të arrit diku nga ora 5 e pasdites. Kështu që fillon rritja e numrit të votuesve pas orës 14 dhe piku arrin diku nga ora 5. Kështu që do të shohim dhe po shohim në fakt një rritje të numrit të votuesve pas orëve të drekës. Në përgjithësi këtu votuesit janë votues pas diteje, nëse mund ta themi kështu, dhe numri rritet pothuaj dyfishohet pjesëmarrja në orët e pas ditës. Dhe me sa duke do të kemi një pjesëmarrje të madhe. Sigurisht që dua ta ritheksoj pjesëmarrja në zgjedhje dhe rritja e pjesëmarrjes në zgjedhje favorizon gjithmonë ndryshimin dhe këtu ndryshimi është kjo që pritet të fakt, pra që të kemi një leadership, një qarkullim elita, është një klasë të re politike, që në fakt po reformohet dhe po vetë reformohet. Nuk është se e shohim të ndryshim vetëm tek Evropa Tani. Edhe partitë e tjera të mëdha kanë bërë të njëjtën gjë, madje edhe Partia Demokratike e Socialistëve, ish presidenti Gjukanovic, ka filluar të rinovojë nga brenda të gjitha organet e saj. Dhe këtë e kemi edhe nga informacionet e brendshme. Ndërkohë që këtu burimet nga partitë shqiptare, të paktën këtu në Tuz, me cilët kemi biseduar, janë të kënaqur me pjesëmarrjen dhe janë shumë optimist që mund të marrin dy deputet, që do të ishte ajo që kemi pritshmëri në fakt, për në krahasim gjithmonë me numrin e votuesve shqiptar. Linda Karadaku, falenderoj shumë për të gjithë raportimin tënd, sigurisht do të jemi edhe në edicionet e tjera të radhës deri në fund të ditës së sotme për të tjera zhvillime që vijnë nga Mali i Zi dhe zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare atje.